Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në këtë hapësirë aktualiteti. Jemi në fundjavë dhe si çdo fundjavë bëjmë një përmbledhje, le të themi, të ngjarjeve politike që kanë shënuar, por edhe për sa i përket situatës në Kosovë. Me mua sot në studio analisti mik i emisionit tashmë Aktualitet, Ardian Elezi. Përshëndetje Ardian, mirë se më vjen në studio. Faleminderit për ftesën. Kësi dhe jemi për të qenë. Një fundjavë ku ne bëjmë shpesh herë pra përmbledhjet javore dhe përpiqemi të japim opinion. Ka qenë e zhurmshme kjo javë për sa i përket politikës së brendshme. Një ndër çështjet më kryesore që është diskutuar ka qenë mandati i ish-ministres Olta Xhaçka. Një, le të themi, një ish ministre e kabinetit Rama shumë e diskutuar, e cila e ka dhënë dorëheqjen para disa kohësh nga vendi i ministres, por ajo vazhdon ende të ketë mandatin. Është votuar sigurisht në parlament dhe duket se ajo nuk ka vajtur pra për të shqyrtuar në gjykatën kushtetuese. Do të ndjekim një moment të shkurtër, një insert që na lidh me gjithçka çfarë ka ndodhur në parlament dhe rikthehemi për ta diskutuar. Olta Xhaçkën duhet ta dorëzoni pranë gjykatës kushtetuese. Ndërkohë që në fakt sot kuvendi s'ka çfarë voton fare për mua personalisht, sepse çështjen time gjykata kushtetuese e ka pasur, e ka shqyrtuar dhe me vendim e ka pushuar. Jo, sot këtu duhet të votoni për diçka krejt tjetër, që në fakt është shkalla e sovranitetit të parlamentit dhe liria e votës të çdo deputeti. Jemi rikthyer në studio. Çfarë po ndodh sipas mendimit tuaj? Po luhet politikisht, po e mbron Rama ish-ministren dhe deputeten Xhaçka? Po situatën që ndodhet zoti Rama normalisht i ka ngel kjo armë për ta mbrojtur ministrin përkundër atyre akuzat që janë ngrit dhe kuptohet sinjalet janë dhënë që me kohë për të dhe e ministja pas gradualisht u tërhoq edhe nga skena politike, nga angazhimi publik shumë aktiv, sekondë edhe nga pozicione shumë të larta të drejtimit në nivele ministrore, qoftë si ministër e mbrojtjes, po ashtu edhe si ministër e jashtme, për të thënë që ndaj saj u ndërmorën këto procedura ligjore, qofshin parlamentare, por ato që kanë bënë me procesin e hetimit ndërmarrë për sa i përket akuzat ngritur për çështën e pronave në Himar ku janë sekuestruar pasuritë të cilat afektojnë dhe bizneset e bashortit të saj, ku për këtë proces ndërmarr kemi edhe një kryebashkiak në detyrë, sekonda dhe arrestimet e tjera. Dhe zoja Xhaçka është në një pozicion delikat të saj, për hir të vërtetës, ku krahas fumimit profilit të saj politik dhe publik, u ndërmorë edhe ky proces, po themi, parlamentar për sa i përket edhe mandatit të saj për dërgimin e saj në gjykatën kushtetuese, ku me vendim politik mazhoranca çfarë ja kufizoi këtë drejt opozitës dhe nuk e pranoi, nuk e miratoi një kërkesë tillë. Është një problem që ka të bëjë edhe me parimet e shtetit drejtës, me parimet kushtetuese, çek dhe balance. Ato parimet që janë ndarë pushtetit, pushtetit që i takon gjyqësorët nuk mund t'i atribuohet merret nga parlamenti, si të nëhot gjithë sistemi dhe rendi kushtetues. Ndërkohë që mendoj që ka qenë edhe gabuar si sinisëm në kuptimin e asaj që e parë në aspektin edhe procedural dhe ligjor, por edhe në aspektin politik. Në fakt, unë kam ndjekur të gjithë fjalimin e Xhaçkës në parlamentin e vendit, ishte një fjalim letrar, një hartim i bukur për të treguar deri diku shprehte shqetësimin që i ka dhënë lufta sipas saj politike që po bëhet në aspektin nga ana e opozitës, që po e shfrytëzojnë politikisht dhe po e baltosin figurën e saj, por le të rikthehemi pak në kohë për të kuptuar se çfarë ka ndodhur me këtë situatë, sepse mandati Xhaçkës nuk po diskutohet sot për hir të së vërtetës. Ka një parahistori, ka një parahistori. Bëhet fjalë për një pronë që ka qenë e mbivendosur tek një pronë tjetër, le të themi kanë dalë dy pronar dhe personi që ka patur një certifikat pronësie që me sa duket nuk e ka patur, le të themi, të vërtet këtë certifikat për ta
për ta thjeshtëzuar për publikun e thjesht, ka deleguar kompetenca tek bashkëshorti, që del që është një investitor strategjik, duhet thënë, edhe kjo lë shumë pikë pyetje, i cili do të bënte një investim që nuk ka nisur, sepse u zbulua, le të themi, gjithë kjo skandal do ta quaja në fakt. Dhe duhet të kujtojmë që bashorti i Olta Gjaçkës ka qenë pjesë e Partisë Socialiste, ka qenë kryefinancier i Partisë Socialiste, pra nuk është një njeri i çfarëdoshëm në kampin e mazhorancës. Po, një profil i lartë politik në kuptimin përfaqësues i. Mendoj nuk do t'i duhej Gjaçka nëse do të kishte nevojë për të shfrytzuar deri diku politikisht. Po ashtu edhe pozicioni delikat i zoi Gjaçka, që do të rastisi që ishte në rastisi që ishte ministre, ndërkohë që edhe vendimet që janë marrë nga qeveria apo ekzekutiva apo administrata që asociojnë lidhjen e saj me bashortin për shkak të edhe problemit që doli me pronën. Po unë mendoj që historia e pronave në Shqipëri është shumë e koklavite, komplekse dhe ka shumë të tilla, nuk ka vetëm një. Po, ka shumë kjo korrupsion me prona, sepse po, ky është një korrupsion i mirëfillt. Me sidomos në zonat ku janë zona potenciale turistike. Kemi probleme në jug, kemi probleme në pjesën. Shumë të lidhë me atë konceptin tashmë shumë të artikuluar që ka të bëjë me investime strategjike, ku shumica e shqiptarëve e shohin si një mekanizëm ose si një përpjekje për të gllabëruar pronat e tyre përmes këtyre skemave, ku i merren pronart pronat e tyre, përkundojnë një dëmshpërblimi në jo të drejtë ose përfundojnë të kërcënuar, siç ndodhi në tregon në farë mënyrë që këto prona mund t'i marrësh në kepin e Rodonit, ka patur po prapë do të kesh një fuqi pushtetit të cilit mbështes dhe mund t'i zhvillosh dhe promovosh ato, se të kundër do të ngelen dierë dhe nuk mund t'i gëzosh, sepse ti vjen ti marrin e përmes këtyre skemave që kanë. Edhe nëpërmjet bivendosjes, po. Ndërkohë që problemet e tyre janë ende të pazgjidhura dhe shqiptarët ndjehen të kërcënuar për sa i përket po themi gëzimit pronave tyre, po themi ky është një rast i cili u shpërfaq për shkak të edhe asaj që lidhesh me Imarën, ku për pazaret që bëhen për Imarën, sepse kuptohet çështja Beleri, është më e thellë se sa në një pozicion mase sigurie që është, u kundërpërgjigj dhe u akmor ndaj asaj që ndodhi me të, duke akuzuar krehen e bashkisë në detyrë zotin Jorgo për sa i përket historisë sot ndodhet pas hekurave. Dhe po themi kjo doli si qeshia për to mbi tort për zotin Beleri dhe u bë kjo gjithë zhurmë politike ku opozita me shumë të drejtë shfrytëzoi dhe bëri jehon lufta politike opozitës, sepse tek e fundit në logjikën e numrave që nuk ka opozita, jep një kontribut edhe përmes këtyre nismave që merr, debatit politik që zhvillohet tashmë në kuvend edhe për një çështje sensitive që ka të bëjë me pronën që lidh ministrat, lidh qeveritarët e lartë që marrin vendime në konflikt interesi me detyrën, duke dhënë favore për familjarët e tyre dhe njerëz të afërt, që kanë bënë me A jemi në të njëjtën situatë për cilën është akuzuar Berisha në Thonjza, por që Berisha sot ndodhet në arrest shtëpia? Edhe pse nuk është vërtetuar ende, është në një proces gjyqësor, jemi në të njëjtin rast? Edhe këtu kemi të bëjmë abuzim me detyrën duke favorizuar të afërmin familjarin tënd. Nuk e shoh kështu sepse jo, nëse do të kishte një balancë në drejtësi flas.